Mirë, s'ke. E more pensionin. E mora. Sa të kish rënë rritje? Po, goxha, unë më kam qenë ushtarak edhe marr një pension shumë të mirë me krahasim me popull. Po, ça televizion jeni? Po, Blu e Vlorës, po. Dan... Si e cilëson këtë rritje? Po, unë e vlerësoj shumë mirë rritje nga dal, nga dal, si i thonë fjalës, një fjalë popullore, gur, gur, bëhet muri. E shu, nga dal, nga dal, në punë, unë jam mirë, me krahasim me popull. E nuk qahem për pensionin. Po megjithatë, ka nevojë shumë për shtresën e mesme, shtresën e ulët dhe shtresën e mesme. E nusja ime për shembull ka qenë mësuese këtu, në drejtoreshë e 15 dhjetori, e me një pension 150.000 lekë. Nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Po kjo në gjithë botën ta di se unë jetoj kam 24 vjet në Amerikë. Edhe ta di ta zotin të gjithë që flasin qeveria, nuk i rrit pensionin qeveria, i rrisin sigurime shoqërore. Edhe unë atje kur marr pension në Amerikë, më rritet 2.5, nuk ma rrit shteti, nuk ma rrit ajo, unioni, si që them fjalë. Po e rrit qeveria për sa është ajo diferenca midis ça ta them, nuk e them dot në shqip. Gjithë.